Disa qytetarë në New York kanë reaguar për thirrjen e ish-presidentit Donald Trump në prokurorinë e përgjithshme të shtetit demokrat. Disa ndoshta do t'i quanin komplotist ose konspiracionalist nëse do t'ishin të vetë deklaruar si aderues në Partinë Republikane. Njësoj siç mendojnë shumë mbështetës së ish-presidentit, lëvizjet e fundit si nga prokuroria e përgjithshme new-yorkeze apo dhe mësimi i agentëve të FBI-s në rezidencën e tij në Florida kanë të bëjnë me ndalimin e përpjekjeve të 76 vjeçarit për të rikandiduar për president në zgjedhjet e ardhshme për kreun e shtëpisë së bardhë. There was a large crowd here for a weekday afternoon. Pati një turm të madhe këtu për një pasdite jave. Besimi im personal është se kjo është për të bërë ndërhyrje kundër tij në mënyrë që ai të mos kandidojë për president sërish në vitin 2024. Një infermier e shprehjes së media amerikane shpif kundër Trump pas një provë, duke e shfaqur republikanin si një të keqe të madhe për botën. Është e turpshme çfarë ata kanë bërë me Trumpin. Përpara se ai të zgjidhej, ata filluan të flasin për ta hedhur në gjyq. Si mund të flitet për shkarkime, nëse personi nuk ka bërë një krim akoma? Si mund ta thonë ata në përlajme se ai është fashist? Ai do të shkatërrojë demokracinë. Ata nuk e thonë se si, sepse nuk japin prova apo shembuj për atë që e akuzojnë. Prokuroria e përgjithshme e New Yorkut Leticia James, të cilën zoti Trump e akuzon për sulme personale që para se ai të zgjidhej president, e akuzon 76 vjeçarin se ka kryer evazion fiskal me bizneset e tij. Për këtë, qytetarët pyesin se pse ai nuk u ndoq penalisht në kohën kur nuk ishte president. Ai është përndjekur pas një provë. Ai shpëtoi dy herë shkarkimit. Kaloi seancat e posaçme të komisioneve hetimore. Nuk ka asnjë provë për të. Përse nuk e ndoqën penalisht kur ai ishte thjesht një biznesmen? Ish presidenti Donald Trump u pyet të mërkurën nga kryeprokuroria e New Yorkut duke mos dhënë asnjë përgjigje. Zoti Trump të gjitha pretendimet e pushtetit gjyqësor i ka quajtur një gjuetë shtrigash që kanë të bëjnë me moslejimin e tij për të kandiduar sërish për president në 2024.